Përshëndetje të gjithve, në kuadër të intervistave dhe debateve zgjedhore që TVM2 po i realizon në kuadër të kësaj fushate elektorale, sonte ju ftoj të ndiqni intervistën e parë me kreun e Partisë Demokratike Shqiptare, zotin Mendu Thaçi. Zoti Thaçi, kënaqësi që pranuat ftesën për qenë pjesë e këtyre intervistave elektorale. Faleminderit ju. Zoti Thaçi, fillimisht, para se të hyja në pjesën përbërse të platformës suaj, çka ju i ofroni qytetarit shqiptar këtu në këto zgjedhje, do desha një vlerësim përgjithshëm për këtë fushat. Ka ndonjë dallim nga fushatat e tjera sipas jush? Pa diskutim, ka dallim shumë të madh. Edhe sinqerisht, unë po ndihem keq edhe sinqerisht më vjen keq kur i shoh njerëzit që vinë në takimet tona për shkak se pandemia ka komplikuar jetën e njerëzve. Është një rrezik që e ke te hunda apo prag derës edhe kuptohet në bazë të aspektit shëndetësor, me sa më shumë njerëz do të jeni me një hapësirë të caktuar, aq më shumë rrezikoni që të infektoheni. Dhe përbes besoni shpesh po ndjej veten keq kur po flas pej binës. Është më e rëndë, është më e mundimshme, jo për ne liderët, për njerëzit, për qytetarët. Edhe unë mendoj se kjo aq më shumë na obligon neve politikanëve që pas ditës zgjedhjeve të vëmë gishtin kokës dhe të mendojmë se ata njerëz që na kanë votuar nuk janë matematikë, nuk janë në numra, po janë qenie shoqërore, të cilët kanë nevoja përveç atyre materiale, kanë nevoja dhe shpirtënore që ne t'u garantojmë një të ardhme më të qetë, më të sigurt dhe më të rehatshëm. Po respektohet distanca? Po. Dhe masat dhe rekomandimet? Sigurisht, po insistojmë maksimalisht. Unë t'ju them drejtën, në fillim të fushatës bëja disa kompromise për përshëndet dikend, po më ndodhi me një fshat të Krushevës, një plak që ishte afërsisht 90 vjeçar me Shkopë dhe falemderu shumë ati për atë respekt, kur erdhit ma japë dorën, unë ndjeva kesh dhe i thashë jo. Edhe me bindje ndoshta se do të preket, mendoj se arrit ati ti sqaroj se është rreziku më i madh për te sesa për mu, dhe po insistoj maksimalisht në përmjet kabinetit, në përmjet të aktivistve që të respektohen në masat. Është e vërtet se njerëzit, qytetarët më shohin mu personalisht pa mask, pa dorza, po regula mjekësore është e këtilë, nëse përreth jush të gjithë janë me maska dhe me dorza, ju nuk paraqit një rrezik. Nëse dikush tjetër e shkel këtë regull apo protokoll, në që i atëherë kemi rrezik. Ne mundohemi të respektojmë, mendoj se deri tani sa kam pas mundësi të shoh, edhe forcat tjera politike po e bëjnë këtë. Pse ne u detyruam, pse shkum zgjedhje në këtë situatë, na duhet të funksionalizimi i qeverisjes, duhet të kemi një qeveri funksionale. Fatkesisht ne me plasjen e pandemisë u gjetëm në një qeveri teknike, dhe fatkesisht në qeveri teknike një pjesë e forcave politike më shumë kishin kujdes për rejtingun e tyre personal se sa për atë se sa i rrezikojmë qytetarët dhe kishim një ndoshta sipas me përplasje të panevojshme mes ministrit të shëndetësisë dhe ministrit të mbrojtjes. Njëri ishte i pushtetit, i LSM-s dhe tjetri i opozitës. Dhe kjo ishte që të kenë mirëkuptim qytetarët, kjo ishte ajo që na detyroi që ne të shkojmë në proces zgjedhor. Të ministrit të punëve të brendshme e kishte fjalën. Po, ministri i punëve të brendshme, ministri i shëndetësisë, njëri vëmëros, njëri LSM-s. Ai thënë që ky qëllimi si respekton masat, ky thonte, ky qëllimi është një fjalë e gabuar në komunikime publike dhe u detyruam të shkojmë në zgjedhje që më pastaj të kemi qeveri funksional. Besoj unë, ju kujtohet që në fillim të pandemis, gjatë tonë kohës, unë kam qenë shumë aktiv, se jam edhe me profesion mjek, dhe unë e di se një pjesë të qytetarëve që në fillim i vlerësonin deklaratet e mija tepër të ashpra për respektim të masave, të izolimit, të karantinës, po ja që këto dolen të vërteta. Dhe unë mendoj se qeveria e ardhshme, funksionale, që dhe del për këtyre zgjedhjeve,
më shumë do të jetë kujdesshme që t'i rujmë njerëzit, t'i rujmë shëndetin e tyre, se sa të ketë kujdes për interpretime politike, apo marketing, apo rating politik. Sigurisht se kjo ishte një përvojë e mirë, do të thoja në kuptimin e asaj që qeveria teknike sa i ka të mirat, por dhe mangësitë e saj, dhe kjo u dëshmua pikrisht në këtë periudhë, që u ballafaquan jo vetëm Maqedonia, po shumë shtete, gjithë bota, po thuaj, nga kjo krizë thellë shëndetësore. Zoti Thaçi, të vazhdojmë pak me pjesën politike. Ju si lider partije, por dhe partia juaj, pra Partia Demokratike Shqiptare, është partia më e vjetër shqiptare në Maqedoni. Me gjitha të mbështetja e saj politike, kohëve të fundit, po duket pak e zbehur. Dhe andjeni një qik faj ju personalisht për këtë zbehje, zoti Thaçi? Po jo faj, e se është fjallë e rronë, do shta mund të zërëndësën me përgjithsi. Po sigurisht ne jemi partia më e vjetër, po jemi dhe partia që kemi hangur më stepërmi dajak politik për qëndrimet tona të forta. Me gjitha të tash po vërtetohet me kohë se qëndrimet tona kanë qenë të drejta. Prej aty në qëndrimeve tona parimore për aplikimin e demokrasisë konsensuale në Maqedoni, deri të përfaqësimi i drejtë i shqiptarëve në institucione, dhe kjo që tani e kemi ndarje e drejtë dhe proporcionale e buxhetit shtetit, e deri të qëndrimet e mia të njohura gjatë çdo fushate se Maqedonia o do të bëhet antar i NATO-s, o do të shkatrohet. Ne kemi qenë të përcjellur gjatë punës tonë si parti, kohë pas kohë me çarje të mbrendshme në parti që ne kanë ndodhur, dhe kjo më shumë ka qenë si rezultati një lufte të pashpallur të institucioneve të shtetit, të cilat herë pas herë janë çerdhe të nacionalizmit maqedonas dhe politikës antishqiptare, dhe unë vlerësoj se ata stimulonin grupe dhe njerëz dhe individ të caktuar që të parapengonin ardhjen e PDSH-s me fuqit plot, të vullnetit plot shqiptarve, në qeverisje përshkak se kishin frikë se ajo më pastaj mund të aqoj Maqedoninë me shpejtësi drejt një shteti bietnik të shqiptarve dhe të Maqedonas. Me gjitha te, ka dhe shumë çështje që ndoshta mund të interpretohen si subjektive, po do të mundohem të jap argumente që mund bëjnë krenar. Unë jam ndër liderët e rallë në Maqedoni, ndoshta i vetmi, që ka më gjallë partit dhe partia ime, sot konkuron për pozicion solid elektoral. Ne kemi patur në Maqedoni ish kryeministra, si që ishte Gërgjevski, Buçkovski, që kanë patur partit e tyre, dhe ata kanë konkuru në një elektorat, dy tretat, si që në Maqedon, dhe s'kanë arrit të marrin as një deputet. Ne në momentet më të vështira të partijës tonë, të çarjes fundit për një grupimi që se di edhe unë për çfarë interes është e bën, ne dolëm me dy deputet. Për një fat numerik, nuk kishim tre deputet, se numri i votave ishte mbi 30.000. Po mendoj se këtë herë jemi shumë të faktorizuar. Nuk i mohoj ato që i thatë ju, vinë edhe prej sondazhave të caktuara që publikohen kohët e fundit, po besoni se sondazhat janë bë mënyra e deklasuar, e tejkaluar, e të bërjes propagandë dhe rating, sidomos partit të caktuara paguajnë shumat të majme të parave që të nxjerrin veten që janë në avantazh. Ku e mbështeti këtë argument? Ndoshta edhe i keni ndjekë, ditën e diellë janë bërë zgjedhjet parlamentare në Kroaci dhe sondazhat, sidomos Prima Gallupit, të gjitha i kanë nxjerrë që deri ditën e zgjedhjeve ne e përsi SPD-n, Partinë Social-Demokrate të Kroacisë. Dhe në të vërtet, në mbrëmje kur u shpallë rezultati, fitoria e qendrës gjatë e HDZ-s ishte spektakolare. Dhe unë sinqerisht mendoj se fitoria e Partisë Demokratike Shqiptare tash do të jetë spektakolare, edhe për një arsye. Këtu ne nuk mund të pretendojmë se jetojmë në një shtet demokratik ku qytetari është i lirë që t'i tregoj bindje dhe emocionet e veta, po këtu vazhdojmë të jetojmë në një gjysmë shtet demokratik, një demokraci hibride, e sidomos të shqiptarët, të jetojmë me një parti politike e cila në kuadër të vetes
vazhdon të ketë grupime të ndryshme kriminale dhe funksionar shtetëror të cilët i kërcnojnë njerëzit me bukën e gojës, me largimin për vendit punës të kështu me radhë, po të arrijm që të garantojmë një proces elektoral të shëndosh dhe demokratik, unë pres një rezultat surpriz të Partisë Demokratike Shqiptare. Me gjitha të sondazhe më i sakt janë vetë votuës si ditën e zgjedhjeve, zoti Taqe. Atëre, pse duhet votuesi shqiptar që të votoj kësaj radhe Partinë Demokratike Shqiptare, çfarë ju ofron ky subjekt politik shqiptarve në pika të shkurtra, do të thoja telegrafike, që më pas të ndalemi veç e veç tek ato kryesore, pikat kryesore të cilet i ka programi juaj? Mendoj unë se ne kemi platformë drejtë. Demokracia konsensuale si shtylla kryesore platformës dhe të arrim që në parlament të aplikojmë mekanizmin e konsensusit në vendimmarrje, që është parlamenti dydhomësh apo senati, është një ofertë politike solide për të garantuar se shqiptarët do të pyeten në të ardhmen mënyrë institucionale dhe juridiko kushtetuese për gjitha vendimet që sillen në këtë qytet. A është kafshat e lehtë e kapërdishme kjo pjesë e parlamentit dydhomësh, sepse këtë e keni përmendur edhe në fushatat të cikleve të kaluara? Jo, nuk është kafshat e lehtë. Si mund të arrijë deri këtu? Kjo bëhet më lehtë si kafshat nëse ne marrim mbështetje të fuqishme. Mbështetjen e fuqishme që merr PDSH-ja mund ta detyroj partnerin e arshëm Maqedona, si cili sigurisht e ka jetike, cili do qoftë, që ta merr pushtetin, të kjo të jetë një ndër kushëzimet kryesore, jo për vitin e parë, po kuadrët mandatit 4 vjeçar që të realizohet. E dyta, bëhet kafshat e lehtë se mendoj se andërsimi i Maqedonisë NATO i kalon pas vete keq kuptimet në të kaluarën. Qoftë me shqiptarëve dhe maqedonësve, ose qoftë brenda shqiptarëve dhe brenda maqedonësve. Se edhe kohëve të fundit, po dëgjohen zëra për kjo ide e juaja për parlamentin e dhomës, do të nënkupton të edhe federalizimin. Panim se kur gjohë s'ka të keqë. Fjallën e kisha, frustracionet të Maqedonasit, 30 vjeqare që përdoreshen si alibi në raport me partnerët tonë ndërkëmtarë, se ne shqiptarë dund të bëjmë Shqipninë e madhe, se dund të ndajmë Maqedoninë, të shë janë definitivisht vërtetuara se nuk mundodhe jo. Ne jemi shtetë antarë i NATO-s dhe alibi i Maqedonasve duhet të eliminohet. E dyta, po edhe shqiptarë të ndryshëm, që kanë patur ide radikale dhe ëndra të lejushme për mundësi tjera e kanë më tash të qartë, se ato nuk ndodhin dhe ne duhet brenda këtij shteti të realizojmë drejtat tona juridike dhe kushtetuese. Eliminimi i diskriminimit është pjesë kryesore e vlerave euroatlantike. Dhe nëse unë kërkoj parlamentin dydhomësh një mekanizëm që parandalon diskriminimin e një grupi etnik, apo veton si zëvendës kryeministër në buxhetin e shtetit që parandalon diskriminimin e një grupi etnik, do të mundohem të sqaroj partnerëve të mi Maqedonas dhe bashkësisë ndërkombëtare se kjo është vlerë e civilizimit perëndimor. Besoj ju pajtoheni, në perëndim me plot normativa juridike janë sjellë që të eliminohen diskriminimet e grupeve të caktuara shoqërore, duke fillu nga komuniteti LGBT, që edhe ne do të duhet të sjellim ato normë. E pse mos të kemi mekanizmat mbrëmshëm juridik në kuadrët kushtetutës dhe të ligjeve që parandalojnë diskriminimin. Dhe për fund, po ndjehem keq në momentet caktuara kur shoh prej kundështarve të mi politik që përdorin me sarkazëm fjalorin tim politik, dhe më vjen keq, më falni për shprehjen, gërditem kur e ndëgjoj veten. A dini si, ata thonë, po ky si do i ndaj shqiptarët dhe maqedonët në aspektin e përfaqësimit të drejtë të buxhetit? Jo, se bëj unë atë. Unë flas me zona, me rajone. Unë flas për komunën e Çajrit, flas për komunën e Tetovës dhe duhet të bëj metodën krahasimore. Nëse për aspektin shëndetësor të Çajrit, që ka gati 100.000 banor, shkojnë prej fondit për shëndetësi 1.700.000 euro,
ndërsa për komunën e Shtipit, që është më e vogël, shkojnë 13 milion. Të lutem, këtu është diskriminimi i pastër etnik dhe s'ka të bëjë me çështje tjera. Dhe më pastaj, po u them, sot e thashë edhe më në emision maqedonisht, po u them shumë hapur maqedonasve. Mos, më pastaj ta përdorni zhargonet politike të Beogradit kohës Miloševićit, që thonte se serbët shpërngulen për Kosovës se u bën trusni dhe terror shqiptar. S'është e vërtetë. Serbët janë shpërngulur për Kosovë për shkak se aspekti i jetës ishte gati sa i papërballueshëm, se Serbia bënte diskriminim dhe politik, dhe etnik, po dhe ekonomik. Dhe nëse nesër do të thoni se a shqiptarë shpërngulen për tetove për Gostivar se kanë trusni dhe shtypje për m'falni, a tha shqiptarë, Macedonë shpërngulen për tetove dhe Gostivari se kanë trusni për shqiptarë, s'është e vërtetë. Se nëse Macedonët janë 25%, 20% në Tetov dhe diskriminohen 80% që i shqiptarit, sigurisht se edhe ata ndjen të diskriminuar. Mungesë e infrastrukturës, mungesë e punësimeve, mungesë e mbrojtjes sociale, arsimi pa investim nuk funksionon. Dhe që ta përmbylli argumentimi i fuqishëm politik i këtyre kërkesave dhe faktet që i nxjerr Partia Demokratike Shqiptare, nuk bëjnë pjesë në politikën e vjetruar të kërcënimit dhe shantazhit ndaj partnerit të mundshëm, për shkak se ne tashmë kemi arbitër. Arbitri peshqitator është negociatat dhe hapja e kapitujve të veçantë me Bashkimin Evropian. Megjithatë, zoti Thaçi, ju kërkoni dhe pozitën e zëvendës kryeministrit të vetëm në qeveri me të drejtë vetoje. Pra, për folje i para zgjedhjeve se do të bëni një koalicion me Lidhjen Social-Demokrate dhe kushti, një prej kushteve që vetë keni thonë, ka qenë pikërisht kjo. Dhe tani thoni që nëse pranoni të jeni pjesë qeverisë, atëre do duhet këtë kusht të realizoj qeveria e re. Dhe mendoni që do të realizoj, sepse si që thate dhe vetë, jemi në vit negociator kur fillojnë të hapen kapitujt për reformat në shumë sfera, sidomos në sferën e drejtësisë. Atëre, a mendoni se do të ketë let pala Macedonase që t'ju a jep për mundësin një zëvendës kryeministri shqiptar që me këtë ndarje proporcionale të bugjetit të bëj investime në mënyrë proporcionale, por që deri më tani nuk është dëshmuar se që ka pas një disponim pozitiv në këtë drejtim. Proporcionale dhe drejtë bugjetit. Edhe kjo, si që thash për atë më përpara, bëhet me letë, më realizushme, varsisht për mbështetjes që do të merë për dëshëja për vullnetit politikë të shqiptarë. Unë ju premtoj që nëse dalë fitu si zgjedhjeve, jo që do të japin zëvendës kryeministrin, po të njëtën kohë do të japin edhe ministrin e mbrendshëm. Unë do të jemë zëvendës kryeministri i parë dhe po ashtu edhe ministri i mbrendshëm, qeverinë e Maqedonisë. Dhe unë këtë nuk do t'ja them partnerve apo qytetarve si shantazh ndaj Macedonasve, si shantazh ndaj partnerit koalicionit, po do t'ju sqaroj se kjo është një mënyrë moderne e funksionimit të dy partnerve politik në qeverisje edhe në vende ku nuk ka ndarje etnike. Ne kemi rastin e Serbisë, kemi rastin e Kosovës, kemi rastin e Shqipnisë, ku dy forcat politike kryesore që bëjnë qeverisje, ajo me madhja e merë kryeministit, nërsa forca e dytë politike e merë një zëvendës kryeministrë dhe i ka pozicion politik dhe është kryetar partije dhe është përfaqësues i partisë vetë. Po ashtu të njëjtën kohë ministri i mbrendshëm, eventualisht ministri i jashtëm. Ju kisha lut, vetëm shiqoni qeverisje të drejtanishme këtu për rreth nesh, se këto i njohim më mirë, Shqipërinë, Kosovën, Serbinë, do ta shihni se 90% të qeverisjeve kështu janë. Zëvendës kryeministri i parë është i partisë dytë për nga numri i deputetëve dhe pashtu ministri i mbrendshëm, eventualisht ministri i jashtëm është i partisë dytë. Demonstrimi një partneriteti të vërtet mes dy forcave politike, asaj qeverisje i garanton sukses. Mundësinë e suksesit të ka shumë më të madhe dhe partneriteti mund të jetë shumë i gjatë. Dhe unë e di se në kuadrët këtyre kërkesave, apo po ta jep bileti mundësi dhe darë zoti kur dhe të vi unë në këtë pozitë që të flasë publik, unë kam një pytje publike për Macedonasin.
A pse ju mendoni se unë nuk mund bëhem ministri i brendshëm? Do të ishte banalitet dhe primitivizëm i skajshëm nëse Macedonasit mendojnë se unë do bëhem ministri i brendshëm ti ndjek Macedonasit, ti dëmtoj Macedonasit, ti arestoj me. Jo, unë do të jem ministri i brendshëm i cili jam i obligu me kushtetut dhe liqë që ta bëj punën time dhe me regulorën e punës së ministrit i brendshëm. Kështu që mendoj se është e rëndësishme, ndoshta ju nuk pajtoheni, po unë sinqerisht mendoj se është e rëndësishme që ne shqiptarët vetë të fillojmë shumë në mënyrë të hapur të flasim me opinionin e Maqedonisë. Transparent, nuk ka nevojë për politika klandestine. Do të thotë ju, ose dikush tjetër, apo një Maqedon, një analist, ju kështu, qa? Ne jemi antarë të NATO-s dhe ne jemi në negociata e sipër të kapitujve të caktuar për të shku drejt bashkimit evropian. Dhe për fund, nëse ne nuk bartemi në normalitet të funksionimit, ne atëherë me siguri shkojmë drejt destabilizimit tjetër. Dhe sot për herë parë po e thëmë të ju në intervistën të uj, unë do të insistoj, kam ngulës do t'jem, që kryeministri në arshëm ta bindi që ministri i eurointegrimeve apo negociatori kryesori i Maqedonisë me Komisionin Evropian të jetë i opozitës, pa marë parasysh se ne jemi në qeveri dhe ata janë opozitë. Do t'i drejtohemi opozitës dhe do t'i themi. Ju propozoni kuadrin që mendoni se mund t'a drejtoj ministrin për eurointegrime. E kam zbulu? Si mund t'bëhet? Po si jo, e kam zbulu? Jo, mërë. Këtë ka bërë Kroacia, të në cikur gjatë procesit në negociatave, negociatori kryesor i Kroacis me Komisionin Evropian, me rregull ka qenë i opozitës, ka pas dy qeveri. Kjo qeveri e ka caktuar të opozitës, kur opozita erdhi në pushtet, ja dha po ashtu opozitës. Dhe tash e shoh në Shqipëri që negociatori i ri që është propozu është i opozitës. Dhe nëse këto na funksionojnë, kryeministri i opozitës, zaren së kryeministri shqiptar, një që argumenton partneritetin, dhe ministri eurointegrimeve i opozitës Maqedonase si partia më e madhe opozitare, ne japim një pamje të normalitetit Komisionit Evropian. Japim një pamje të normalitetit edhe krejt bashkimit Evropian. Dhe për shpejtimi i negociatave na afron më shpejt drejt antarësimit plot. Nëse ne vazhdem të cilimi me mentalitetin balkanik për më staquit primitiv, në zgjatë e negociatat 500 vjetë. Ne kemi Turqin e cila është në proces negocimi, së di sa, 35 vjetë, nuk këta, 30. Dhe këto janë gjërat të cilat, unë i them nga aspekti politiko-intelektual, jo nga aspekti i interesave të ngushta partijake, po po do një edhe nacionale, etnike. Për ndryshës se kemi mësu librin, nuk e kemi marrë leksionin. Për te interesave të ngushta politike që po i përmendni dhe për te interesave gjithë përfshirëse për vendin, me rëndësi është që duhet të trajtohet edhe të shqyrtohet mirë sepse Komisioni Evropian apo Bashkimi Evropian si të doni nuk i kërkon reformat për vete, po i kërkon që ne duhet jemi të reformuar. Dhe pikërisht hapja e kapitujve nënkupton një punë shumë serioze që duhet t'i qaset vendi ynë dhe ajo është thelbi. Pra, çfarë ju keni paraparë në këtë programin tuaj për qeverisjen e re, nëse i fitoni zgjedhjet, kuptohet, në këtë drejtim, për reformat në drejtësi, sepse në tubime më tepër jeni ndalur për aspektin ekonomik, një pako sociale, ndarja proporcionale e buxhetit dhe shumë e radhë, me gjitha to, edhe kjo është një pjesë shumë e rëndësishme që edhe vetë populli në Maqedoni, në përgjithësi, po i kërkon reformat në drejtësi. Do të kemi parasysh se tempon e negociateve do të diktoj Komisioni Evropian. Ne duhet vetëm të i përmbushim detyrat. Dhe në këtë drejtim, propozimi im që ishte një përfaqësues i opozitës ta drejtoj Ministrinë e Eurointegrimit, ka të bëjë me fenomenin e gjithë përfshirjes të gjithë qytetarëve.
ndërsa për mua si parti shqiptare ngel prioritet i skajshëm mundësia e përfshirjes kuadrove të reja shqiptarëve që janë shumë përgatitur, një pjesë janë këtu dhe një pjesë janë jashtë me emra mbi emra që i njohin, që janë ekspert fantastik në kuadër të kësaj ministrie. Sa i parket kapitujve, duhet të themi qytetarëve se përmbushja e kritereve të kapitujve është e dhimbshme. Ta zonë për shembull, reforma administratës. Qytetarët duhet ta dinë se në reforma administratës të nga kërkohet 40 apo 50% të shkutojmë administratë. Reforma ndrejtësi. Duhet të kuptojnë të gjithë dhe gjykatësit dhe prokurorët. Të shkurtoni administratën, thoni, dhe pjesa tjetër që... Do të dalim për punë. Njerëzit do dalim për punë. Si mund të lanë ne... njerëzit për punë? E, këtu është problemi, se këtu ngecim. Se unë i shok konkurentët e mi politikë dalin në opinion të thunë, do të punësëm dhe nuk ka vende punë më në shtetë. Nuk ka vende punë më në administratë. Për kundë razi, shkurtimi administratës do të lenë shumë njerëz pa punë. Dhe ku është zgjidhja e problemit? Se po dalim shpet nuk ka rrejt reformë në ndërsi. Zgjidhja e problemit ekonomikë është krimi i kushteve për investimin e kapitalit huj. Liberalizimi, krimi i kushteve të favorshme, privatizimi, dhënja me koncesione resurseve shtetërore, dhe kështu me radhë, dhe ardhja kapitalit huj, ne mund të flasim për mija vende, pune, treja që do të hapen. Se ne jemi shtet në krizë, plus koronavirus, pandemija, me dhe të fishoj krizën, nuk duhet të flasim, kërkojnë ndjesë, palidhje në fushatë. Shkurtimi administratës do të lenë shumë njerëz pa punë. Krimi i kushteve për të ardhur investitorët e huaj do të mundësoj që të hapen vende të reja të punës. Ama krimi i kushteve për ardhën e kapitalit të huaj ka një kusht madh, luftë madhe kundër krimit dhe korrupsionit, që është detyrë dhe obligim i sistemit të drejtësisë. A është sistemi i drejtësisë jone në rregull? Jo. Problemi kryesor është ky, që ne o do të vendosim të imitojmë pikë për pike një sistem drejtësisë të një shteti të bashkimit evropian, mënyrën si si zgjidhen, mënyrën se si emërohen, apo do të vendosim që të bëjmë një veting të përgjithshëm. A e keni menduar ju konkretisht çfarë në këtë drejtim? Si parti? Keni pasqyrë qartë? Ose do ta marrim një shtet të bashkimit evropian, Gjermaninë apo Italinë, dhe ta kopjojmë tërsisht mënyrën se si vinë deri të reforma në drejtësi, ose ne duhet të aplikojmë veting për të gjithë njerëzit që janë në drejtësi. Se ne nuk mund të zbulojmë mënyra dhe forma të reja, së disa isha qartë. Paka shumë vetingun po e përmendin edhe subjektet e tjera politike, bashkimi demokratik për integrim, po, sigurisht. E tash, nëse vim në një situatë të tillë që bashkimi evropian na thotë urdhoni zgjidhni modelin. Ta zonë për shembull modelin e Francës. Të gjithë politikanët duhet të tregojmë vullnet të madh politik që ai model të aplikohet. Nëse ne nuk tregojmë vullnet politik, ne nuk kemi edhe tash si kemi ligjet e Këshia, po ka mungesë të vullnetit politik për të implementuar ato ligje dhe për të realizuar. E kështu me radhë, deri te aspekti çështjeve ekologjike e kështu me radhë. Do të thonë do të kemi punë të pandërprerë, sidomos në këto sektor. Në përparësia partijake që u jepet kuadrëve e shkatron procesin e integrimit. Përparësi duhet të ketë vetëm ata të cilët janë profesionistë me CV të standardizuar. Dhe nëse ne po flasë për qeverinë arshme, jemi të gatshëm këtë të bëjmë, ama dinë që është jo, politikanë dhe supëllëqenë fort profesionistët, se ja thëtë vërtetës, së zbënë kështu, nuk e ndëgjën politikanë, flasë për profesionistë të fushave të ndryshme, edhe drejtësisë, edhe të ekonomisë, se unë e kam ekonomistë, po profesionistit thëtë, nuk mund të kesh borxhin publik katë shumë, nuk mund të gënjesh se ti penzionet do t'i rritish 10% për shkak se nuk ta lejon borxhin brendshëm ose borxhi i jashtëm. Kështu që qeverisja është një dallim shumë i madh pe fushatës. Deri atë ditë kur ju kandidoni, jeni përfaqësuesi i grupimit caktuar politik. Në momentin që ju merrni post të caktuar shtetëror, ju jeni përfaqësuesi gjithë qytetarëve. Bile bile,
duhet respektuar shumë më shumë dhe duhet pasur shumë më shumë kujdes për ata që kanë votuar kundër jush, për shkak se ata e kanë dhënë mesazhin më të mirë se ju që keni fitu, nuk do të thotë se jeni tërsisht në rregull. Ka shumë gjëra edhe të ju që janë të parregullta dhe ne presim që ju t'i përmirësoni ato. Kryesisht përcaktimi profesional dhe eliminimi i seleksionimit partiak të kuadrëve të cilët duhet vinë vendet caktuar. Dhe kur e përmendet se qeverisja është shumë më ndryshe karshi të bërit politikë në kuadër të partisë apo karshi të bërit dhe premtimit në fushat, sa i përket aspektit ekonomik, ju keni ofruar edhe disa pako shumë joshë, se do të thoja, edhe ato keni thënë që do t'i realizoni qysh në javët e para të 100 ditë të qeverisjes. Pra një ndihmes në forma kontimi, si, apo ndihme sociale prej 100 eurove për çdo familje që është rast social, deri në punësimin e një antari të familjes. Dhe tani, prej ku parat, zoti Thaçi, dhe si mund të bëhet konsolidimi aq i shpejt që të dihen numrat, kujt duhet t'i jepen ato mjete, si duhet të shpërndahen ato mjete, si që thatë në mënyrë proporcionale dhe drejtë? Shumë pyetje e mirë. Unë kam premtu 30 ditëshin e parë, po flasim hipotetikisht, se unë planifikoj të fitoj zgjedhje. Po të vitë e pozita e zëvendës kryeministit, do të vetë ofrohim që të jemë kryetari shtabit krizës për menaxhimin e pandemisë, pasi që jam edhe mjek. Dhe 30 ditëshin e parë, unë me ekipin që do të krijoj në qeveri, do të luftoj 90 ditë pandemin, jo me fjalë, jo me aktrim. Po për bugjetit shtetit do të barti 100 miliona në gjithë republikën, po sidomos të shqiptarët që është i shkatruar sistemi infrastrukturës së shëndetit. Tu fillu për struge, për derin Kumanov, kemi problem. Një, të sjellë mjekun pranë çdo familje shqiptare. Dy, sistemi i testeve në raport me virusit të jetë më modern. Dhe e fundit, ngritja e Spitalit Klinik të Tovës në qendër klinike universitare, ku do të kemi me qindra respirator, jo një e gjysë respiratori kushton 100 mijë euro. Jam dakord se kjo dëmton buxhetin. Së fundmi, më falni, qeveria ka ndërpre. Pra, në realitet, Instituti i Shëndetit Publik, Ministria e Shëndetësisë, përdorimin e aspiratorëve sepse janë dëshmuar si të dëmshëm. Më përkujtoni në fund se kjo çështje profesionale. Do me thënë, çështje e mjekësisë. Gjithsa unë këto 30 ditë do të merrem me këtë çështje, ekipi im i profesionistëve që të kemi në institucione, do të më përgatisim pasqyrën e se cilës familje që shqiptare që s'ka asni të ardhën. Dhe në fillim javën e parë, të muaj dytë, qeveria do të merë vendim për një ndim në nivel 100 eurosh për çdo familje deri sa të punësohet një antar i familjes. Edhe kjo e dëmton buxhetin. Dhe e treta, biznesi i shqiptarëve që tash komplet ka qenë i pambrojtur, unë e premtoj 70% dëmshpërblimit. Peni qajtore të tjeshtë më halë deri të biznesi i madhë. Edhe kjo e dëmton buxhetin. Dhe pyetja juaj, që është krejtësisht me vend, është, po, shkoj buxheti, nuk keni buxhet. Ja, në edhe në dytë qeverisë, mund edhe kryeministi, po unë e kam ndërmend, propozoj, ne më njëherë kërkojmë ndihmë për gjitha institucioneve monetare ndërkombëtare, Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botënore, ndihma pak problematike, se gjithë kanë kërkuar. Borxh. Ndihmë dhe borxh. Të cilin duhet ta kthejnë sërish qytetarët. Ndihmë dhe borxh për gjithave shtetet që i kemi aliat dhe mik. Dhe dikush prap mund thotë, dëgjoj, ti e shtin shtetin borxh dhe me decenje duhet gjeneratat e ardhshme ta paguajnë këtë borxh. Po. Shqiptarët nga aspekti familjar, po besoj edhe të tjerët, kur e kanë një antar të familjes me probleme të rënda shëndetësore, hynë edhe borxh, investojnë gjithçka që ta tejkalojnë atë krizë. Dhe në fund, shpresa që i thash paraprakisht që e jep qeveria ardhshme, ku do të jem unë zëvendëskë ministër, është privatizimi të gjitha aseteve shtetërore. Dhënia me koncesion e gjithë sistemit energjetik apo sistemeve tjera.
3. Me urgjencë krijimi i parakushteve për ardhjën e kapitalit huaj, dhe kjo është mënyra e shëndoshjes ekonomike të shtetit tonë. Jo sovraniteti i vjetruar, apo si them, pavarësia e vjetruar ekonomike e sistemit komunist, ne duhet tërsisht të hapemi. Dhe për fund, atë që thatë për respiratorin. Respiratori është çështje kush e përdor në aspekt mjekësor dhe a din ta përdor si duhet dhe ku është bleje respiratori. Në zoni, vjen keq, nuk duhet të keq kuptohet. Ai mali që vjen pe i Kine është diskutabil. Edhe ata që merren edhe me modë dhe me orë të bukura dhe me këpucë të bukura, e din se një mall i cili kushton në Europë 500 euro, një balë këpucë, ju të njëtat mund të merë një në Kinë me 25 euro. Edhe respiratori ka shumë më rëndësi ku e merë një. Nëse ju respiratorin e merë një në Kinë, apo, mos të keqë kuptom, Tanzani, ku dhe që tjetë, është të qarë sa aty keni bodo një dëllavere. Flasë për njëzit të cilët janë në poste drejtuese dhe të cilët i shpallin të nderat. Respiratorët e Gjermanisë dhe Bashkimit Evropian janë element që shpëton jetë, po jap edhe një fakt. Në fillimin e pandemisë, Italia ka patur 5.000 respirator, ndërsa Gjermania 25.000. Dhe ky është faktori kryesor, shkencor dhe medicinal përveç të tjerave. Se a morën pjesë në futbol, Valencia me, si di me kënë lundi, përveç të tjerave, finalja e llogarisë luftës kundër virusit është ju si shtetë, sa respirator keni. Dhe ju kësha lutë, shifni shifrat në gjithë Evropën përëndimore. Qëditrisht, janë numri i vdekjeve më të ulta në Gjermani, një sistemi përsosën shëndetësorë, i cili në përmjet shifrës, sot kanë 50.000 ndoshtë, po unë di, e kam djekë fillim, fillimisht, Gjermania ka patur 25.000 respiratorë. Dhe kuptohet, këtu më pastaj hynë edhe çështjet e sjelljes, siç ju thash paraprakisht, të politikanëve, të qeverive, varësisht, i dini gabimet skandaloze të kryeministit britanisë madhe, që thanë fillim, abe, s'ka problem, pasë i dini gabimet e qeverisë së Suedisë, po të njëtën që e bërë. Po këto mund të qëmë gabime njerëzore. Medicina është shkencë eksakte. Në fund, kur vim, kemi punë me pacient që ka vështërsi të mëdhaja në frymëmarrje, nuk mund të mbind askush se respiratori nuk jep kontribut që në vend që ju të keni humbje jete me qindra, mund të keni me dhjetra. Pa dyshim, kjo është shkencore, nuk e këdorë këtu. E njo këtë punë dhe e njo këtë profesion. Sigurisht që po se jeni me profesion edhe mjek, unë do doja edhe më tepër të flisnim për këtë pjesë, por për hirtë kohës do t'i thaë që do doja të përqëndrohesha pak dhe tek një çështje shumë aktuale, sidomos gjatë kësaj fushate, derisa ju kërkoni pozitën e zëvendës kryeministrit, oponenti juaj, si që thoni, keni oponent bashkimin, oponentin kryesor, Bashkimin Demokratik për Integrim kërkon pozitën e kryeministrit shqiptar. Dhe tani, a ka në aspekt të peshës politike dhe vendimarse, cili është dallimi në vend të zëvendës kryeministrit të cilet ju po e ofroni dhe pozitës e kryeministrit shqiptar i cili do të punoj për të gjithë qytetarët e vendit? Në respekt tuaj, dhe televizionit tuj, ajtë përdorin fjallor pak më modern në raport me këtë pyte, se tjera t'i keni në gjubë, se që kam thonë. Kërkesa e BDI-s për kryeministin shqiptar është eskapizëm, ikje pej realitetit. Dhe kjo në mjekësi është smundje e cila duhet të kurohet, smundje psikologjike. Kërkesa e PDSH-s për pozitën e zëvendës kryeministit është realiteti vetë, politika pragmatike.
legjitime BD-ja ta fletë këtë për të marrë vota, për të çështje rejtingu e kështu me radhë. Po ju them, se kjo është në librat e psikologjisë dhe neuropsiatrisë ka një definicion të sakt. Eskapizëm, ikje për realitetit. Kështu që nuk isha dashur më thellë të futem në këtë temë. Nëse ju thoni që Mendutashi duhet të jetë kryeministër i Maqedonisë, it's okay. Nëse thoni se Ali Ahmeti pretendon që të jetë kryeministër i Maqedonisë, it's okay. Nëse thoni se kryeministri i Maqedonisë duhet të jetë Maqedon, është ofendim për atë popull. Nëse thoni se kryeministri i Maqedonisë duhet të jetë shqiptar, është nënshmim i mendjes dhe inteligjencës kolektive kombëtare, se ju po e bartni temën politike në aspekt biologjik. Sipas kësaj logjike, atëherë ne do të duhesh të kthehemi Amerikës dhe Amerika do të duhesh të thotë se presidenti Obama u bë president pse ishte me ngjyrë. Jo, presidenti Obama u bë president për shkak se ishte vet Obama, me emër mbi emër, me CV personale, me biografi, me përgatitje politike dhe shkencore, me Michelle Obama, me Amerikan, e kështu me radhë, dhe ishte kandidati një force politike që kishte një koncept politik. Kjo, në fjallorin ma të butë të mundshëm, politika është marketing. Mendoni që kandidati shqiptar për kryeministër nuk është aq i aftë sa zoti Zaev dhe zoti Mickovski që mos mund të bëhet kryeministër? Jo. Jo, nuk është aty më pyetje, jo. Unë ju thash, Mendu Thashi apo Hasan Hyseni mund të jenë kandidat për kryeministër të një partije politike shqiptare, në kretë legjitime. Po kur ju thoni, dhe gjo kryeministër këtu ka qenë edhe vle, Hari Kostovi, po së shtonë asë njëherë se është vle. Kur ju thoni që kandidati duhet jetë shqiptar, atëherë keni një problem të madh psikologjik. Dhe problemi madh psikologjik, pasi po mshtyni drejt ati fjallorit vërtet që meriton BD-ja dhe Alia, është shizofrenia politike e Ali Ahmetit dhe klasës politike që e drejton BD. Apo, Ali Ahmeti kishte kandidat për deputet Maqedonas në listat e veta, për shkak sa i preferon të integrimin. Për nga sot, pas disa decenjeve, pushtet, a i e preferoj ka aspektin nacional. Ju e keni ndëgju në mënyrë shumë të bajatshme dhe shumë komike, për mësien dhe tragike, se Ali Ahmeti thotë unë kum luftu për të arrujt integritetin teritorial të Maqedonisë. Këto e në qështje që nuk shkojnë bashkë, absolutisht. Dhe fundit, politika duket shaka, duket shkrim gazetaresk, duket shpesh kolung. Politika është shumë ma shumë se kjo, është serioze. Pavarësisht kundërshtimeve politike, zoti Vaçi. Politika e gabuar, që shënë në konfliktet përgjakshme. Dhe ju e dini, se Jugoslavia i hyni konfliktit përgjakshëm në momentin kur Miloševiqi vendosi fort që të manipuloj në emër të kësaj. Se duhet jetë sërp, se duhet jetë sërp, se duhet jetë sërp, dhe ajo përfundoj me cindra mija viktima. Ne duhet të merremi vesh në mënyrë shumë moderne politike, se ky shtet duhet funksionoj me norma juridiko kushtetuse që qytetarët t'i kenë shansat e barabartë. Qartë, kush me kë duhet të merret vesh, zoti Thaçi, duke, po, duke aluduar gjithmonë në një deklaratë, cilën, apo që doli nga një debat televiziv mes dy
liderve politik Macedonas, pra me zotit Zajn dhe me zotit Mickovski për shkëmbim mandatesh, nëse eventualisht të rrezikohet një qeveri me një kryeministër shqiptar për të formuar një qeveri pakice, e cila do të mbulohet apo do të plotësohet me deputet të cilës do qoftë partije politike. Dhe tani ju po thoni se duhet të merreni vesh për një bashkëtesë, për një jetë normale të njerëzve, bashkëqeverisje normale etj etj. Si mundeni të merreni vesh aq më tepër pas këtyre deklaratave, sepse pala Macedone po shkon deri në ekstremin tjetër, edhe pse dihet që kushtetuta e lejon, nëse mund të fitohen apo të formohen 61 numra deputete, kom fjalën. Megjithatë, de facto, a mund të funksionojë një qeveri pa shqiptarët brenda? Vjen kesh mos u lodhni gat shumë. Se ka seriozisht alia këtë punë. E ka për marketing. Po ta kishte seriozisht si Aleka i këtë vend të tërkujtë, nëse është Ziberit e ku e ditë shka, e merke vetë. E ka për shaka, për talje, për ti manipulu edhe njëherë shqiptarët, si që thatë 2100 Shlirova, dhe s'ka më këtu Macedonë, edhe ta shëban të njëtën. Po kalujem pak në temë serios dhe në politikë seriosë. Ju vërtet me ndoni se ne shqiptarët mund të homogenizome dhe të kushtojmë Macedonën, se ata nuk homogenizohë. Sigurisht se edhe ata do homogenizohë. Dhe sigurisht se edhe ata do të kishin shumë dëshirë të madhe që të na përjashtojnë neve pe qeverisjes. Kush nuk i lenë që ta bënë këtë? Aspekti geostrategik i shteteve të bashkurat Amerikës dhe të Unionit Evropian dhe të NATO-s. Ne jemi si shtetë dhe fatmirësisht ne si shqiptarë në kuadër të këti aspekti geostrategik. Dhe ta dinë Macedonasit. Kushtet që tjetë, nda është Zajevi, nda është Mickovski, nuk ka qeveri pa shqiptartë. Edhe me i munda ta shqiptartë, edhe me i përkra këtë bota, ajo botë e ka emrin Rusi dhe Kinë. Nuk e ka NATO, kjo së ndodhë kur. Ose, nëse vërtet du në të bëjnë këtë, du të jenë dvedishëm se e qënë popullin vetë drejtë konfliktit të armatosun, me fqinët e tyre shqiptarë. Po edhe Alia Meti, e din mirë shumë, se kërkesa për kryeministër shqiptarë, është kërkesë që i homogenizon Macedonas. Edhe ai këtë e bënë, vetëm për të relativizu, lesë dhe mënë me vëmëro. Dhe mundësisht për t'ja hapë kapigjikun, apo deriçkën vetës, që nesër të shkoj në koalicion me vëmëro. Dhe ajë dënë që lesë dhe mëja dhe vëmëroja të jenë të njëta, po s'janë. Sekretari lesë dhe mës e bëri kompromisin jetik për të ardhme në qytetarëve të Macedonisë, ndërimin e emrit dhe ndërsimin e pilotë Macedonisë në NATO. Kështu që nuk ka vend hiqë për të lodhë ka shumë. Dhe kretë për fund, mas i pori si stoni, kandidati i Alia Metit, Naser Ziberi, është njeriu që ka bërë në qeverisin e vetë terrorizëm dhe shqiptarëve. Vetëm merë një shqiconi fotografit pamjet e ngjarjeve të gostivarit, ku shqiptarët rrihen, vriten, arestohen, maltretohen, dhe ku djepen dënime drakonike dhe udhëhecësve të bashkive të tetovës gostivarit dhe të komunave tjera, për përdorimin e flamurit kombëtar, ju do të kuptoni, besoj, nuk ju them juve, qytetarët do të kuptojnë se kjo është një manipulim i radhës i Alia Metit. Ai ka qenë zëvendës i kryeministrit atëherë kur ndodhën të ngjarje. Dhe kjo është si ajo që shia mbi tortë, po që e ka shien e kundërt të tortës dhe të qeshis, dhe unë mendoj se shqiptarët do t'ja plasin për ftyre ditën e zgjedhjeve, këtë qershi mbi tortë që ka shijen e kundërt të tortës dhe qershisë Alia Metit. Të paktën pala Macedona se zoti Thaçi, edhe qoftë me deklarata politike, në momentet të caktuara, aq më tepër kur kanë polarizime, si që shofim kohën e fundit, jashtëzakonisht të mëdha, megjithatë arrin të paktën edhe me një deklaratë politike, sikur po ndihmohen njëri me tjetrin.
sa situata të këtila duhet të ndikojnë që edhe subjektet politike shqiptare të mbahen njëra me tjetrën, po ndoshta ka një kapixhik, një derë të hapur apo gjysë derë të hapur, ndoshta pas 15 korrikut, sepse demokracia dhe zgjedhjet demokratike, numrat në fakt të cilët dalin dhe përcaktojnë veprimet politike të subjekteve në të ardhmen. Mund të ndodhë diçka e tillë, zoti Thaçi, sepse oponenca politike nuk do të thotë dhe armiqësi tek e fundit. Jo që thoni ju, ka të bëjnë kuadër të një normalitetit politik. Po pse ne nuk mund të jemi në kuadër të atij normaliteti, zoti Thaçi? Shumë bukur. Për shkak se kemi punë me një mashtrues të dorës parë, me një dallavrezhi, me një njeri të paftyrë, që para 19 viteve ka marrë jetë të rinisë shqiptare në emën të çlirimit kombëtar, dhe ata për përdorim politik i shpallë dëshmor, 19 vjet pas, sub koshenca e tij, apo problemet e tija neuropsiatrike dhe psikologjike, se subkushenca i flet, i thot 19 vjet, të shesi s'ke bë asgjë, e flet subkushenca se na duhet një kryeministër shqiptar. Ku është ai Alja Meti që na tha ju çlirova? Ku është ai Alja Meti që tha ua bëra të gjitha që ju i donit? E din, e sheh, se është e prekshme, se leqe s'ka bë gjë, po të gjitha çështjet kanë shku mbasë. Edhe tash, unë nuk preferoj përqafime folklorike dhe romantike. Unë preferoj raporte institucionale, korekte dhe demokratike. Dhe për këtë ju premtoj, po të jep Mileti dhe dash Zoti, që unë t'jem në pushtet, unë do të trajtoj opozitën shqiptare me dignitet plot. Dhe për çështjet që thatë ju me të drejtë se janë shumë të vështira, parlamentit i dhomësh, mekanizmi i vetës të buxheti, unë do të kërkoj ndihmë korrekte, institucionale, për shqiptarve të cilët janë në opozitë, duke respektuar vullnetin e tyre politik. Po gjithmonë, duke e thanë, që kjo ju, që je populli ju ka caktuar në opozitë, si thatë ju, ju ka caktuar të më kontrolloni mu si pushtet. Jo unë të veprojnë ndaj tyre me armiqësi dhe ata të përgjigjen me të njëjtën armiqësi. Ku i kam fjalën? Ndoshta edhe nuk jam i qartë. Ju lutem, si jeta dhe politika kanë rregulla, po të nisni drejt tendencës së homogenizimit, edhe tjetrin e keni në rrugë. Dhe homogenizimi bën përplasje në fund konflikte, po të niseni rrugës e integrimit, pa definim të të drejtave individuale të secilit dhe të drejtave të grupeve të ndryshme, qëllimisht po e them kështu, dhe në fund të drejtat e një grupimi etnik pra përfundoni drejt një konflikti të përgjakshëm. Duket se jam kontradiktor. Jo. E para, homogenizimi çon drejt konfliktit. E dyta, integrimi pa mas, pa sistem, pa standard, prap çon drejt konfliktit. Shembuj më fort, shembull më të fort të këtill, të integrimeve pa mas, Kole Diamantin kandidat për deputet, komandant Vencën, jo shqiptari kandidat për pa mas, cila është masa? Ligji, kushtetusja, të drejtat kushtetutare dhe ligjore. Jo çon drejt një komedie, fillimisht, si që ishte në Bosnje, të thëgëmi, mbi 500.000 martesat për zjera. Sërb me krat, krat me musliman, musliman me sërb. Dhe ata mendonin, të shkretit, se ata janë integruar dhe përkthenin atë në halal formulim më të fuqishëm, vllaznim bashkim. E psuan tragjedin fatale të 220.000, 30.000 njerëzve. Dhe për fund, ju lutëm e ndëgjoni ju kur flet, Alja Meti e Nasir Ziberi. Ja që vidan premier, nasi të grajani i bëpo sa kualësi të dame glasa. Këndej,
i rejnë shqiptarët. Thotë, unë jam kandidati për kryeministër i shqiptarëve, këndë ju thotë, jasë bisa kalda bitën premjeri në Makedonë, si te i në Aromi, të manipulim. Dhe kjo, vetëm si u dha një mundësi, partive Macedonase të bëjnë lojën e njëjtë. Pra ju do të vazhdoni të insistoni për pozicionin e zëvendës kryeministrit me të drejtë vetoje dhe nuk ka lëvizje nga kjo pozicion, apo së të taqë, me gjitha to, cila do t'jen vijat e kuqe për t'jen pjesë e qeverisjes? Banë edhe një fjali? Po të ketë sukses plani im. Unë dhe t'i them, pas një kohë partnerit tim qeverisjes, unë dua t'jem kandidat për presidenti Macedonisë i koalicionit tonë. Dhe atëherë, do t'jetë testi i vërteti funksionimit të partneritetit qeverisës. Dhe atëherë, do t'i detyrojmë edhe forcat nacionaliste kushtimisht të dy palëve që dalim me një kandidat, se po doli një kandidat i cili ka mbështetjen e dy forcave politike të shqiptarëve dhe të maqedonësve ta donë hava në rundin e parë, kjo është mënyra se si ne mund të shkojmë në një partneritet të fuqishëm, korrekt, që garanton rezultate. Më falni se e harova pyetjen që më bërt. Nëse ju lutem me përsërit një herë, pyetjen e fundit. Cila do të jenë vijat e kuqe të PDSH-s për qenë pjesë e qeverisjes? Ne nuk do të kemi vijat kuqe personale dhe partijake. Vija e kuqe e jonë është procesi integrues. Se cila forcë politike e cila seriozisht e mendon lëndimin e procesit integrues. Ne keni parasysh ku e kanë fjalën kthimit mbrapsht të marrëveshjes PRESPA-s e kështu me radhë, asë që diskutojmë. Marrëveshja e PRESPA-s është marrëveshje e nënshkruar dhe ndërkombëtarisht, kështu që marrëveshjet ndërkombëtare është vështirë që të kthehen pas. Po të jetë kjo pjesë e marketingut para elektoral zgjedhor, okay, është legjitime. Pa jo do përfundoj atë ditë me 15-in. Dhe vija e kuqe PDSH-s është nëse sheh se ndonjë forcë politike seriozisht mendon që ta lëndoj apo ta kthej mbrapsht. S'kemi punë me ta. Zoti Thaçi, keni thënë se shteti deri më tani po funksionon në mes dy krizave paralele, pra kriza institucionale që u bë për shkak të situatës politike të shkaktuar dhe u detyruat të shkonin në zgjedhje dhe kriza tjetër, pandemia, që të dyja paralelisht kanë ecur, megjithatë shkurt do doja për hir të kohës sepse jemi në minutat e fundit të kësaj interviste, do të merrni si Maqedonia e Veriut, pra si shtet, legitimitetin e plot nga ana e popullit si rezultat i kësaj pandemie, pse jo dhe për shkak ndoshta edhe të paknaqësisë së popullatës për shumë premtime ndoshta me vite të tëra të dhëna në përfushata elektorale dhe të parealizuara ashtu siç kemi dëshiruar të shohim, do të kenë këtë zgjedhje legitimitetin e plot që të kemi të paktën një krizë më pak, siç keni thënë, funksionimin e institucioneve në mënyrë normale. Për të evituar pra edhe pandeminë, krizën tjetër sigurisht. Keni drejtë. Do të kisha dashur shkurtimisht sepse jemi fare në fund. Do të dalin më pak njerëzit votojnë. Do të jemi të vendishëm për këtë. Dhe unë uroj që numri i njerëzve që nuk do të dalin të votojnë mos ta bëj këtë që po thoni ju. Legitimitetin e qeverisë të arshme mos ta gjimtoj. Se ne me partnerin e arshëm Maqedon mund të fitojmë zgjedhjet, po ajo mund të jetë 26% ose 27% e qytetarëve që kanë drejt vote. Kështu që po punojmë që shumica e qytetarëve të dalin të votojnë pavarësisht, ta votojnë pro a kundër, që legitimiteti të jetë më i fuqishëm. Dhe nuk kam koment plotësues. Pajtohem me vlerësimet tuaja, që i thatë, situatë krize, pandemi, na duhet legitimitet i fuqishëm,
dhe në emën të kësaj transqytetare që se ma shumë dalin zgjedhje. Nuk do ish mirë që të kemi legitimitet të përgjismuar, apo numër të vogël të daljes, edhe pse ajo nuk është pengesë që dikush të fitoje apo të bëjë qeveri. Zoti Thaçi, këtu po e përmbyllim këtë intervistë. Faleminderit që pranuat të ishit pjesë e intervistave në këtë fushatë elektorale, pra në TVM2, por më duhet të them në fund se ka kohë që s'ju kemi pasur mysafir në TVM2 edhe për kunder ftesave zyrtare që ua kemi bërë, edhe një falenderim tjetër që pranuat ftesën të jeni pjesë e këtyre intervistave. Faleminderit shumë për mundësinë. Ju e dini se unë zbëj që e flasë hapër. Unë jam fajtori që s'ka më ardhë, se kam qenë ndoshta te prezon me i prokupu, po unë se di asë kush është redaktor të ju, asë mos t'ingel. Êshtë televizion publik i cili paguat nga taksa paguesit, nga qytetarë, kështu që nuk është në rëndësi. Opinionit duhet di se unë s'kam kur farë vërejtje partijake apo të tjera ndaj televizioni tuaj, për është qënë qështje incidentesh. Dhe vërejtja juj është drejt, do të mundohen të ardhmen që të përgjigjen gjitha ftesave tuaja. Mëse opinioni e din, për dhe ju e dini se unë zbeqek, unë va them njerëzve direkt, nuk ka pas asni, s'kam vërejt s'poko, asni tendens nga redaktura juaj që përdeshën ta në shkallon. Ju falenderit për mundësit. Ju falenderit dhe njerë dhe ju dëshiroj suksese në këto zgjedhje. Të nderuar shikues, ndoqët intervistën me kreun e Partisë Demokratike Shqiptare, zotin Mendu Thaçi. Deri nesër mbrëma, natën e mirë dhe miru pafshim.